Skedi, kënaqësi që u kam. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Para se të flasim në lidhje me atë që është folur, është deklaruar dhe ka ndodhur në Forumin Ekonomik të Davosit, unë në fakt kam një pyetje në lidhje me një shkrim që ju keni publikuar në lidhje me politikën e Donald Trumpit dhe marrëdhënien e tij krejt ndryshe nga ajo e presidentëve të mëparshëm amerikan me Europën. Titulli i shkrimit tuaj është Trumpi ka të drejtë, Perëndimi nuk mund të mbijetojë me dobësinë europiane. Ju në këtë shkrim rendisni edhe një sër problematikesh të cilat kanë dalë në pa apo janë konstatuar publikisht, sidomos gjatë këtij viti, gjatë vitit të ardhjes të Donald Trumpit në pushtet, gjatë përplasjes, por edhe sa i takon çështjes së Ukrainës, gjithë problematikës që ky konflikt ka pasur gjatë këtij viti. Un kam një pyetje, ndoshta është naive, por megjithatë më duhet ta bëj. Nëse nuk do të kishte ardhur Donald Trump në Shtëpinë e Bardhë, këto konstatime nuk do të ishin bërë, atëherë cila do të kishte qenë situata e Europës? Çfarë do të ishte bërë me gjithë këto gjëra që duket sikur janë fshehur në rrogoz për vite e vite me radhë? Po, nëse nuk do kishte ardhur presidenti Trump, do kishim Shtetet e Bashkuara të Amerikës me të njëjtat problematika që ka Europa sot. Ku do kishte shkuar bota në fund të ditës? Kjo është ideja. Do ishin këto dy entitete të mëdha që supozohet të mbajnë perëndimin në këmbë, do ishin të jetë të dobësuara, do ishin në skurje, do ishin në tërheqje. Rusia do ishte më e inkurajuar me ekspansionin e vet. Ukraina ndoshta do ishte përpjekur të dorëzohej eventualisht. Kina do ishte më inkurajuar të ndiqte ambicjet e veta në detin e Kinës së Jugut, ndoshta me Tajvanin, me një sulm të Tajvanit, do ishte më agresive drejt Afrikës, do ishte më agresive drejt Amerikës Latine, dhe do ishte e pozicionuar mirë që eventualisht të shndrojë në superfuqinë globale të shekullit 21 për të imponuar rendin e vet dhe rregullat e veta. Meqense përmendët tokfjalshin rendi i vet, një nga tokfjalshët më të përdorur dhe më të dëgjuar gjatë ditëve të punimeve ishte rendi i ri botror. Unë thash dhe në hyrjet e emisionit ka qenë një tokfjalsh që në fakt ka karakterizuar vokabularin e atyre që konsiderohen si konspiracionist përgjatë shumë viteve, madje Facebooku ndalonte edhe përdorimin e një shprehje të tillë, penalizonte ata që përdorin një shprehje të tillë. Për herë të fundit është përdorur në një fjalim që mbajti para Kongresit presidenti i kohës në vitin 1990 George Bush në lidhje me gjithë ato situatë kaotike dhe dramatike të rënies së murit të Berlinit dhe të ndryshimeve në Europën lindore, në një periudhë kur Gorbaçovi në atë kohë kishte zgjatur edhe dorën apo i kishte ofruar bashkëpunimin George Bushit për të menaxhuar së bashku situatën kaotike, por duket se një vit më pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik, nuk u përmend si frazë dhe ndoshta Bushi thuhet që ka dhënë udhëzime që as rrethi i bashkëpunëtorëve të tij të mos ta përdorë zyrtarisht termin rend i ri botror në fjalimet publike. Kanë kaluar tashmë 35 vite, vitet e fundit filloi të përdoret dhe më së shumti është përdorur gjatë ditëve të debateve në forumet e le të themi konferencës së Davosit. E ka përmendur që nga presidenti Trump apo këshilltari i tij ekonomik, presidenti i Finlandës, madje edhe Zelenski kur mbajti fjalimin e tij pak ditë më parë, ndërsa kryqëzonte europianët që në fakt janë të vetmit që kanë ndihmuar dhe po i ndodhen edhe në këto ditë me çfarë kanë mundësi, me para mbi të gjitha, tha që janë europianët që duhet të kontribojnë për një rend të ri botror. Jemi në këto ura të rendit të ri botror dhe si duket ky fillim i këtij rendi të ri, duke nisur nga ajo që ka ndodhur në Davos, po ndoshta edhe nga gjithë ky vit i Trumpit në pushtet, i cili ka lëvizur jo pak urat e gjeopolitikës. Po, fakti që nuk përmendet fjala rend ose rend botror e tjerë më përpara nuk do të thotë që ai nuk ka ekzistuar, nuk është një gjë abstrakte. Bëhet fjalë për krijimin e një balance ose një farë formatimi të sferave të influencës për të garantuar bashkë ekzistencën në mënyrë të qëndrueshme të paktën të fuqive të mëdha. Për të evituar përplasje të mëdha. Kjo gjë ndodhi pas 1945-s, pas 1989-s, ka ndodhur më përpara, në 18-ën, në përfundim në përfundim të luftës parë botërore, po 1600-ën e kështu me radhë. Pra, është një gjë që ndodh periodikisht. Është e natyrshme që disa fuqi të mëdha të zvogëlohen,
si pasojë e krizave të brendshme, problemeve nga jashtë, luftrave, konflikteve civile, problemeve ekonomike e kështu me radhë. Dhe me zvogëlimin, me dobësimin e disa fuqive të tjera përpiqen që të zënë vendin e tyre. Tani në këtë pikë që jemi, prej kohësh, Kina ka synuar që një dobësi që perceptohet në perëndim ta shfrytëzoj dhe ta përdori për ambicet e veta, për interesat e veta. Çfarë ka ndodhur? Nuk është se ka rënë rendi botror i mëparshëm, ai rendi liberal ndërkombëtar nga presidenti Trump. Presidenti Trump thjesht shpalli vdekjen e këtij rendi që kishte ndodhur kohë më përpara. Duke përdorur rregullat që ekzistonin pas 1989-s, duke u pranuar dhe nga perëndimi dhe me inkurajimin e perëndimit, Kina u fut në këtë rend dhe shfrytëzoi rregullat e lojës për të fuqizuar. Me synimin që një ditë ishte ajo numri 1 dhe t'i vendoste ajo rregullat, impononte modelin e vet. Ka shkuar u ka dhënë bord shteteve të ndryshme europiane, ka marrë zona kritike si porte, aeroporte e kështu me radhë dhe është ingranuar në mënyrë shumë të thellë me perëndimin në mënyra tregtare, ekonomike e tjerë. Tani Kina, Rusia dhe gjithë këto shtete i përmbahen rregullave ose ndjekin rregullat ndërkombëtare kur u leverdis atyre. Dhe i shkelin sërish kur u leverdis atyre. Dhe ndaj unë them, e kam thënë shpesh dhe ky është një qëndrim që ndahet nga shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në Europë, që kjo ideja e një rendi të bazuar në rregulla është një fiksion, është një prallë, sepse nëse do ishte kështu, ky rendi, po themi, i deri tanishëm dhe këto rregullat, ky rendi i liberal ndërkombëtar do kishte penguar sulmin e Rusisë në Gjeorgji, do kishte penguar sulmin e Rusisë në Ukrainë, në Krime fillimisht dhe më pas në Ukrainë, do kishte penguar Kinën me agresionin e vet ose me ambicet e veta, me avancimin e vet në vendet e paqësorit ose të Azisë. Do kishte penguar vendet. Kemi dhe Irakun, no? Edhe Irakun. Kalon nga Shtetet e Bashkuara. Ishte dhe Iraku? Po, okay, janë dhe gjërat e tjera, domethënë shumë veprime që kanë ndodhur, do ishin penguar, nuk do kishin ndodhur nëse do ekzistonte një rules based order, pra një rend i bazuar në rregulla, ku do t'i përmbaheshin të gjithë dhe do ishim gjithë shumë më të lumtur. Në fakt nuk është e tillë. Nuk është i tillë realiteti, nuk është e tillë qenia njerëzore dhe nuk është e tillë aq më pak sjellja e shteteve. Shtetet sillen në mënyrë të tillë që të avancojnë interesat e tyre. Dhe kjo është gjëja më bazike që ekziston në marrëdhënie ndërkombëtare, ndë që qasja realiste e marrëdhënieve ndërkombëtare përkundrejt qasjes liberale e nxjerr në pa. Shtetet veprojnë sipas interesave, kanë interesin e tyre të parin dhe kështu do ndodhi gjithmonë, kështu ka ndodhur për herë më përpara. Nëse ne gënjehemi që shtetet veprojnë sepse u vjen keq për një popull tjetër apo pra duhet të heqim dorë nga çdo lloj iluzioni i cili deri më tani na ka mbajtur fort në idenë që veprohet edhe në bazë të humanizmit, në bazë të parimeve të drejtave të njerëzve të tjerë. Mendojnë që do të jetë kaq e, le të themi, e drejtë për drejtë shprehja e pushtetit fuqisë. Kemi ditur që ka shtetet forta, ka pole pushteti, apo ka rënë çdo lloj forme PR-i dhe jemi të drejtë për drejtë dhe këtë frym sigurisht e futi Donald Trumpi, duke qenë se është edhe vetë një tip që i mishëron cilësi të tilla. Jo, nuk është se kështu do të ndodhë. Kështu ka ndodhur për herë. Shtetet veprojnë sipas interesave të tyre dhe kaq është, domethënë. Çfarë ndodhi kur ra pandemia? Franca me presidentin Macron, që mund të jetë simboli i kësaj elitës liberale të majtë ndërkombëtare, një internacionalist, mbylli kufijtë e vet. Dhe tha, burimet tona ne do t'i përdorim për të mbrojtur popullin ton. Kjo është e vërtet, po është shumë e vërtet dhe mund ta ilustroj me një shembull për gjatë këtyre 10 viteve, po pyetja ime në fakt është, ky ndryshim vjen nga që njerëzit në një farë mënyrë kanë kuptuar këtë mbulesën e PR-it që kanë pasur veprimet qoftë ato të fuqive të mëdha apo qoftë të politikanëve brenda vendeve, apo nuk kanë më lek apo nerva pushtetarët apo qendrat e pushtetit për ta mbuluar realitetin në fakt me cilin funksionon bota. Cili është arsyeja e zhveshjes nga një, le të themi, kostum i tillë, nga një staturë e tillë deri tanishme? Është shumë e thjeshtë. Kjo gjë do ndodhte eventualisht, po do ndodhte ose në këtë mënyrë që po ndodh tani, ku perëndimi është ende në kohë,
ose do ndodhte në momentin kur Kina do të kalonte Amerikën, do të kalonte Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe do vetë shpallej ekonomia më fortë e botës, forca më e madhe ushtarake. Do ishte vonë për shumë gjëra pastaj. Në AI dhe në gjithë teknologjitë e reja në këtë revolucionin e ri teknologjik, dhe do ishte shumë vonë. Ndërkohë, kemi fatin që në Shtetet e Bashkuara u zgjodh presidenti Trump, i cili tha të vërtetën ashtu siç ishte. Ndërkohë që ju po flini gjumë, tha, Kina po përdor rregullat tuaja për të avancuar interesat e veta, po i përdor aty ku i leverdisin asaj, dhe po ju pushton në një mënyrë shumë të butë. Tani, dy rrugë janë, ose perëndimi do heqë dorë nga, po themi, supremacia në qoftë nga ana ekonomike, nga ushtarake, nga ana teknologjike, ose perëndimi do bëj gjithë përpjekjet që ta mbajë balancën e pushtetit në gjeopolitik në perëndim. Presidenti Trump dhe administrata që ai drejton janë të vendosura që të jetë kjo e dyta, që ta mbajnë balancën e pushtetit gjeopolitik në perëndim. Dhe po të shikojmë për ta ilustruar, po të shikojmë dokumentin e sigurisë kombëtare që prezantoi Shtëpia e Bardhë dhe më pas dokumentin e autorizimit të mbrojtjes, në akti autorizimit të mbrojtjes që kaloi në 2 domat e Kongresit dhe u firmos nga presidenti Trump, ato konvergojnë në këtë pikë të përmbledhura, duke dhënë 3 shtylla kryesore. E para është që në hemisferën perëndimore kemi rikthimin e doktrinës Monroe, duke thënë që në këtë hemisfer nuk kanë punë influenca të tjera, ndërhyrje ruse, kineze, iraniane e kështu me radhë, por është një zonë ku do jetë vetëm një influencë amerikane, dhe kështu ne kuptojmë atë që ndodhi në Venezuelë, insistimin për Groenlandën, për rrugët tregtare që kalojnë atje, për pozicionin gjeografik, për mineralet që janë brenda Groenlandës, apo çfarë thoshte presidenti Trump për kanalin e Panamas e kështu me radhë. Ky është elementi i parë. E dyta është një fokus shumë i madh i Shtetet Bashkuara në Azi, në paqësor, për të penguar Kinën në avancimet e veta, për të mbrojtur Tajvanin dhe për të krijuar një koalicion të vullnetshmëve që e pengojnë e frenojnë Kinën, dhe së treti, rizgjimi i Europës. Europa prej shumë kohësh ka shkaktuar vetes disa plagë që janë totalisht të vetë shkaktuara për shkak të politikave që ajo ka ndjekur, ekonomike, kulturore, demografike, ushtarake, të energjisë e kështu me radhë, është dobësuar mjaftueshëm, sot është e parëndësishme, fatkeqësisht e them, në arenën ndërkombëtare, dhe presidenti Trump i thot, duhet të ndryshosh rrugë, i thot kontinentit evropian dhe këtyre shteteve, në mënyrë që të ringriheni, të jeni shtylla e dytë e kësaj aleance transatlantike, për të mbajtur balancën e pushtetit në perëndim dhe për t'i bërë juve ballë Rusisë aty. Këtu lajmi i mirë për ne në Ballkan dhe si Shqipëri është që në këtë dokument duket se Shtetet e Bashkuara e kanë marrë Ballkanin nën patronazhin e tyre, ka një seksion më vete ndryshe nga herët e tjera për Ballkanin, dhe kanë vënë në fokus në Ballkan luftën ndaj influencave ruse dhe kineze, zgjedhjet e lira të ndershme, forcimi i demokracisë, siguria kibernetike e kështu me radhë, që është një lajm i mirë natyrisht dhe për ne në Shqipëri, sepse vuajmë nga mungesa e gjithë këtyre elementeve. Flasim pak, Nikola, për bordin e paqes. Nëse të kujtohet, e kemi përmendur edhe një muaj e gjysmë më parë kur folëm për propozimin e Donald Trumpit për zgjidhjen e çështjes në Ukrainë, ishte ky bordi i paqes që do të përbëhej nga lider të ndryshëm shteti. A kemi të bëjmë me një organizëm, bord, në këtë rast është pak më korporative si terminologji, bordi i cili do të zëvendësoj Organizatën e Kombeve të Bashkuara apo Lidhjen e Kombeve, pra janë organizma gjithëpërfshirës që zakonisht dalin në përfundim të konflikteve dhe synojnë një qeverisje të asaj çka vjen pas konflikteve. A do të ketë edhe organizma të tjerë sipas teje, dhe është kjo një vjushmëri e daljes së Donald Trumpit nga organizata të ndryshme ndërkombëtare që kulmon edhe me daljen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë? Si e gjykon? Po, Kjo shpjegohet pak a shumë në vijim edhe të asaj që po thosha. Ndërkohë që jemi në një rend botëror në tranzicion ku po krijojnë këto zonat e influencës, presidenti Trump shikon që Kombet e Bashkuara, OKB-ja, është një organizëm që perceptohet, po dhe është në realitet i korruptuar, ineficient, nuk ka zgjidhur asnjë krizë botërore, as nuk ka parandaluar kriza, qoftë humanitare, shëndetësore,
ekonomike, konflikte civile e kështu me radhë. Aq më tepër që ka akuza shumë të mëdha për korrupsion në shumë vende të botës ku ka pasur një prezencë të OKB-s e kështu me radhë. Në shumë aspekte ka humbur dhe legitimitetin sepse ndërkohë që ka komisione për të drejtat e njeriut, vende anëtare të këtyre komisioneve janë shkelset më të mëdha të drejtave të njeriut, vende diktatoriale, autoritare e tjerë. Dhe në këtë aspekt presidenti Trump thotë që gjithë potencialin e madh që një organizatë OKB-ja mund të ketë, nuk e ka shfrytzuar. Kjo është për sa i përket dobësive që ka vetë OKB-ja si organizatë. Të jetë burokratike, ineficiente kështu me radhë, dhe presidenti Trump i duhet një mekanizëm që të jetë shumë më efikas, që të veprojë shumë më shpejt, dhe natyrisht të drejtuar nga Shtetet e Bashkuara. Tani është edhe elementi tjetër që me OKB-n ka një lodhje ose ka një pakënaqësi dhe nga shtetet të tjera, sidomos nga ai që quhet Jugu Global, që është një popullsi në numër e konsiderueshme, vendet e Afrikës, Australia e tjerë, të cilët gjithmonë më shumë kanë kërkesa për të qenë në tryezën e vendimarrjes, aty ku merren vendimet kryesore për punët e botës, sepse thonë që nuk mund t'i merrni juve pak shtete vendimet për neve, kur jemi një popullsi shumë e madhe. Pra, ka pakënaqësi nga më të ndryshmet për OKB-n. Tani, për sa i përket Bordit të Paqes, ishte menduar fillimisht, ne kemi diskutuar edhe së bashku që para 2 muajsh presidenti Trump propozoi planin për 20 pikësh, ndryshe nga herët e tjera shanset për të pasur sukses dhe për të shkuar drejt një paqe të qëndrueshme në rajon ishin të mëdha pikërisht sepse kishte një përfshirje të vendeve arabe, pra një konsensus disi të gjerë për këtë, dhe u krijua një mekanizëm edhe si derivat i kombeve të bashkuara, pra me miratimin e tyre, për të zgjidhur çështjen në Gaza. Tani presidenti Trump e ka çuar përtej çështjes së Gazës, për të qenë një mekanizëm që zgjidh konflikte në shumë vende të tjera të botës, apo që merret dhe me çështje të cilat shkojnë përtej ides fillestare. Nëse do të funksionojë, këtë nuk mund ta themi sot. Ka disa aspekte të cilat e bëjnë të vështirë funksionimin afatgjatë. Një fakt është për shembull që aty tregohet presidenti Trump si bordit. Dhe jo thjesht duke lidhur figurën e tij me postin e presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Në çdo të ndodh kur të ketë një president tjetër, veçanërisht një president të majt, si do të funksionojë ky bord? A do ta pranojnë shtetet të tjera të mëdha që të jetë Donald Trump në krye të këtij bordi? Pra ka shumë element. Si përputhet ky bord më pas se për shembull Italia ngriti një çështje kushtetuese për sa i përket pjesëmarrjes në bord. Pra ka shumë çështje. Unë them që thjesht për ta përmbyllur me një fjali, unë them që do duhet të shikojmë ky bord a do ketë sukses në Gaza, dhe më pas të shikojmë se a do jetë ky një mekanizëm që mund të zvendësojë Kombet e Bashkuara, që mund të rivalizojë Kombet e Bashkuara, apo se çfarë të ardhme mund të ketë ai. Ndërkohë, para evidentimit mënyrës se të funksionojë ky bord në rastin e Gazës, pra do të ketë sukses apo jo, do duhet shohim se kush do të bëj pjesë në këtë bord dhe kush nuk do të bëjë. Dhe ata që nuk do të bëjnë çfarë marrëdhënie do të kenë me bordin apo edhe me vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dim deri në këtë momente që europianët, vendet të ndryshme europiane, ato kryesoret, nuk janë përfshirë, definitivisht nuk duan të përfshihen në këtë bord, ndërkohë që kemi deklaratën e presidentit Putin, i cili e pranon përfshirjen në këtë bord, madje ndryshe nga të tjerët pranon edhe të paguajë atë 1 miliard që ne famshëm dhe të shumë diskutuar që dikush thot kërkohet, dikush nuk kërkohet etj. Pra ai ka dalë që do ta paguaj. Si e komenton në radhë të parë largimin e europianëve, mos përfshirjen e tyre dhe përfshirjen e Putinit? Po, vendet europiane janë në një situatë të tillë që kjo çështja e bordit paqes ndodhi në të njëjtën kohë me Groenlandën. Me çështjen e madhe të Groenlandës. A mendoj që është në inat momental, pra në momentin kur të marrë Trumpi Groenlandën, ata do qetësohen se nuk dinë se si ta trajtojnë më këtë punë të Groenlandës. Pra është më shumë pa aftësi e tyre për shumë gjëra, që nga menaxhimi i figurës së Donald Trump deri tek zgjidhjet për gjithë këto probleme. Tani për çështjen e Groenlandës, mendoj se janë futur në një rrugë zgjidhje. Presidenti Trump u ul me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, Mark Rutte, diskutuan dhe u vendos pak a shumë një kornizë për zgjidhjen e çështjes së Groenlandës. Për sa i përket çështjes së bordit të paqes,
nuk jam I sigurt nëse vendet europiane eventualisht do futen në një bord të tillë, sepse pash një skepticizëm edhe nga vende si Italia që janë përtej çështjeve ose justifikimeve kushtetuese apo. Nëse ndoshta ka ndodhur gjithçka shumë shpejt, domethënë dhe në mënyrë të beftë dhe I ka kapur në befasi madje edhe Giorgia Melonin kur e pyetën, ajo ishte paksa jo shumë e informuar në lidhje me këtë çështje. Ndoshta do duhet më shumë. Disi në befasi është, unë I qëndroj këtij mendimit që përtej paaftësisë së burokratëve të pasjedhur të Brukselit për të qenë relevant në këtë kohë ndryshimesh të mëdha dhe për të përfaqësuar denjësisht kontinentin evropian, që ka qenë gjithmonë gjatë historisë, po themi 2000 vjeçare, qendra e zhvillimeve të rëndësishme të botës dhe sot nuk është I tillë fatkeqësisht. Mendoj që do duhet të presim dhe të shikojmë se çfarë do arrijë ky bord në lindjen e mesme. Unë jam I bindur për këtë që do varet nga suksesi në atë rajon I çështjes së Gazës. Aty ka shumë të panjohura, ka natyrisht është shumë e vështirë që të zgjidhen çështjet prej dekadash apo edhe shekullore në atë rajon, po do duhet shikohet aty që më pas të mund të shikojmë për mëtej. Nëse del e suksesshme aty, ka shanse që ky bord ndoshta edhe me ndryshimet e duhura të ngrihet në tjetër nivel, për të qenë një organizëm më efektiv se ç'është OKB-ja. Nikola, flasim pak për Europën, na intereson të gjithëve, duke qenë se rrugtimi drejt Europës ka nisur që në vitet 90, janë 35 vite, hapa sapi, nuk kemi gjëkunti, po gjithsesi jemi përballë një organizate që nisi me shumë optimizëm, me shumë idealizëm, ndodhet ndoshta në ditët e veta më të këqija aktualisht. Dhe nuk është vetëm për konstatim të Donald Trumpit, por për shumë rrethana të tjera, të cilat I kanë nxjerrë europianët, por dhe Bashkimin Evropian në një pozicion shumë të brisht, madje aq të brisht sa që të dalë edhe Zelenski në Davos, t'i bëj për një lek për ujë të ftohtë europianët, t'i thotë pse nuk keni vepruar si Trumpi që I ndal ato naftmbajtëse të ruse, ju I lejoni të bredhin rusët nëpër euro, përfitoni fshehurazi etj. Pra Trumpi që është sjell keq dhe Trumpi që ka tërhequr të gjitha fondet nga në Ukraina, pra ato që ka pasur nga Bideni, trajtohet mirë nga Zelenski, nga ana tjetër europianët që I shkojnë me tabaka nga mbrapa, janë bërë për një lek. Kjo është një anë. Ana tjetër është që duket sikur edhe vetë europianët gjatë gjithë këtij viti të gjatë me përplasje sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që filloi gjithçka nga konferenca e sigurisë së Meniut me fjalimin e J.D. Vance-it për censurën, armikun e brendshëm etj. Janë shumë të brisht dhe gjithnjë më të brisht, më të thyer dhe më të decentralizuar. Kemi Macronin I cili vazhdimisht në një farë mënyrë nuk do doja të përdorja termin tallje, por le të themi trajtohet me lehtësi nga Donald Trumpi, kemi Scholzin, kemi kancelarin Merz, I cili duket se ka marrë një linjë tjetër, ka thënë që duhet folur me Rusinë në lidhje me Ukrainën, etj. Pra kemi qëndrime të ndryshme përgjatë gjithë një viti të gjatë. Çfarë po ndodh me Europën? Nisur nga kjo javë, nga konstatimi yt, dhe ku po shkon ky kontinent? Çfarë do të bëhet me Bashkimin Evropian? Do të ketë më një prezencë, një potencë, një vazhdimsi, një kompaktësi? Sepse jemi nisur pra drejt Europës. Më tepër për të kuptuar se ku po shkojmë ose çfarë do bëjmë ne si shqiptar, apo për çfarë duhet të ndërrojmë tashmë? Kjo është pyetja 1 miliard dollarësh. Shumë e vështirë, po dhe e thjesht njëkohësisht. Europa do duhet të kuptoj se çfarë ka shkuar keq në dekadat e kaluara, sidomos dekadën e fundit, dhe të zgjedhë rrugën e kundërt me vendimet që ka marrë më përpara. Në qoftë se pa pasur burimet e nevojshme të energjisë, ti mbyll centralet nukleare, burimet e energjisë tradicionale, dhe thua do ecim vetëm me energjinë e diellit dhe të erës, të cilat nuk I plotësojnë të gjithë nevojat ose të gjithë kërkesën e qytetarëve të Gjermanisë, të Francës, të Italisë, të shteteve të tjera, ky është I gabim që çon në rritjen e varësisë ndaj Rusisë, siç e pam që ndodhi, dhe presidenti Trump e ka paralajmëruar shumë kohë më përpara, çon në rritjen e çmimeve të energjisë, në pakënaqësi popullore e kështu me radhë. Në qoftë se ti si Europë, ose burokratët e pazgjedhur të Brukselit, ose lider të ndryshëm europian, hapni kufit, pranoni
pa kontrolluar me miliona njerëz që vinë nga Afrika, nga lindja e mesme apo nga do që të vinë. Dhe më pas kemi problematika siç ishin vitet 2015-16 me ISIS-in, me sulme të ndryshme terroriste në qytete të ndryshme europiane, apo me një mbingarkesë të sistemit migrator, me një mbingarkesë të sistemit ekonomik, sepse burimet janë të kufizuara dhe nuk mund të mbulosh të gjithë s'mbulon dot qytetarët e tu për t'i ndihmuar etj me radhë, jo më emigrantët, refugjatët që vinë në mënyrë të paligjshme dhe shkakton gjithë këto probleme edhe kulturore dhe demografike dhe ekonomike e kështu me radhë. Në qoftë se rrit taksat, në qoftë se rrit masën këtë barën burokratike për sipërmarrësit, për qytetarët në emër të një feje të re që ishte feja e gjelbër, merr tokat fermerëve e kështu me radhë dhe rezultojmë sot që qytetarët europianë janë më pak të pasur, kanë më pak mundësi ekonomike e kështu me radhë. Nuk ka asnjë kompani në 10 kompanitë më të mëdha në gjithë botën apo në top 10 kompanitë më të mëdha të startupet më të mëdha ose të inteligjencës artificiale, do të thotë që je totalisht je askund, domethënë sot. Dhe në qoftë se ke marrë gjithë këto vendime, do duhet të ndjekësh të kundërtën e këtyre, që të shpresojmë që të rimëkëmbim këtë kontinentin europian, kontinentin që ka qenë motor zhvillimi për herë në historinë e njerëzimit. Ndaj ka një kërkesë gjithmonë më shumë, gjithmonë në rritje nga popujt evropian, këta e tregojnë zgjedhjet e njëpasnjëshme qoftë në shtetet e ndryshme europiane dhe qoftë në Parlamentin Europian, që duan zgjidhje për çështjen e migracionit, për koston e jetesës, për politikat ekonomike të ndjekura, për një kthes 180 gradë për politikat green, për politikat gender, woke etj me radhë. Kjo do duhet të reflektohet në vendimarrje pastaj, në Parlamentin Europian, në parlamentet e vendeve anëtare, në mënyrë që Europa të ketë një shans për të qenë sërish një kontinent i gjallë. Për momentin është një kontinent në zombifikim e sipër. E kuptoj dhe në ndryshime sipër. Në fakt, duket që jemi në kohë mbi të gjitha shumë interesante, do të kemi shumë punë, ndoshta bashkë edhe në vijim gjatë vitit 2026, por do doja ta përfundoja me një deklaratë të presidentit Trump. E rëndësishme është që nuk do të ketë luftë të tretë botërore ose të paktën në atë lloj mënyre që është luftuar deri në tani me ato miliona e miliona viktima njerëzish, dhe kam përshtypjen që këtë është duke punuar me shumë delikatesë edhe kundër imazhit të vetes, pikërisht për të shmangur atë që është parë gjatë historisë së njerëzimit dhe që ka qenë gjithmonë një turp dhe një masakër e madhe. Unë falenderoj shumë që ishe në Syrin e Paqes. Po, absolutisht. Falenderoj shumë Nikola për kohën dhe çdo shpjegim.